Pa vaksini, reagimi em nuk kishte të bënte me zbashkun, po kishte të bënte me qëndrimin e djeshëm të ministrës në raport me reformën, konkretisht në komunën e Kamenicës. Nëse më lejoni shumë shpejt, po dëshiroj me nda me juve, ndryshime demografike që kanë ndodhur në Kosovë, po në Kamenicë në veçanti, 1960-ën kanë qenë rrëth 1800 lindje brenda një viti, 1980-ën rreth 1200, vitin 2000-1800 dhe vitin 2019 janë 228. Kjo është një fakt edhe një e vërtet që ne duhet me pas parasysh. Gjithashtu e kemi parasysh edhe rezultatet e testit PISA, që ndërlidhet me ato që tregon që më shumë se 70% të 15 vjeçarëve nuk e kuptojnë atë që e lexojnë. Gjithashtu, sipas përvojës mandatin e fundit, ku kam qenë komunën e Prishtinës, ka qenë edhe ministra tashmë drejtoresh, pa të marrë një iniciativë që me bo një riorganizim. Atëherë u kuptu që këto reforma më të mëdha, dhe më thonë ishte një sfidë që qytetarët kanë me shty një qasje tilë një pjesë e tyne, ku këto jënë agendat Miloševiqit, agendat Serbis, edhe unë e konsideroja, duhet pas parasysh që edhe Kamenica ishte me gjendin më të keqe, që e kam për detyrë të pas parasysh edhe preardhjen e familjes, që në veçanti jam një fëmijë i një dëshmori. Atëherë ne filluam, gjithçka është bërë mirë, po një pjesë e komunitetit e në veçanti ata strukturat politike lokale kishin interes që ta pengonin edhe ta mos të mundësonin që të zhvillohet një reformë e tillë. Ne i kemi bërë gjitha, jënë trajtu edhe në gjykata edhe në gjitha edhe për mes reformës për dishëroj me përmend që është para po që me qenë rrët 20 nëzënës në klasë edhe jo si që ka qenë maherët ku 7 shkolla kanë pas më pak se 5 nëzënës apo gjysma objekteve shkollore kishin më pak se 5 nëzënës në vitin e parë. Ne e bëm një gjatë tilë, kërkum për krajën e ministrisë, atër në mbështeti, komisioni parlamentar që ishte dhe zënja Nagovci në mbështeti, po në ndërkohë, tash, kur u bë ministre, u takuam së bashku edhe diskutuam se si t'ja bëjmë që t'a bëjmë mësimin plotësues për këta fëmijë që deri tash nuk kanë ndjekë mësimin e rregullt. Edhe qasja ime ishte që në regull, unë jam i gatë shumë me bëjt gjithë gjë, përveç se me këthy braba gjendjen si që ka qenë, edhe mos të pengohet një reformë pak më e madhe që është fillu në komunë e Kamenizës edhe pëthuj se 90% e saj është përfundu. Atër ministrja pa që unë jam i gatë shumë me bëjt planin e mësimit plotësus, edhe ne ishim gatë shumë, por u koordinuam që çështjet që kanë bënë me organizimin është kompetencës e komunës edhe nuk ka të drejtën ndryhyet në komunë. Në ndërko, ministrja tha që unë jam e interesume për një zgjidhje që veç e pranojnë prind, ne i propozum alternativa, i propozum që në regull, nëse ju pajtoheni, po organizojmë mësimin plotësues, siç po thuani ju, po nëse nënshkruajnë gjithë prind edhe ju, që ata prej shtatorit do të fillojnë, ashtu si që kemi para po ne, nuk ishte interesuar ministria, i thash po e bëjmë ndarjen e cikleve, dhe më thonë deri në klasën e 5 të shkojnë në shkollat ku i kemi para po ne, që të ketë numër të mjaftu shumë zënzve në klasë, dhe pas taj 6 dhe i 9 të vazhdojnë, edhe për këtë nuk ishte interesuar, unë i thash që është korrekt edhe është e drejt për juve, për derisa jeni ministre, që të deklaroni publikisht që kjo është reforme duhur, edhe ministria ligjeresht e ka para po dhe e ka obligu me bo një gjatë tilë. Ajo tha, nuk jam e interesu me bo një gjatë tilë. Thash, okej, a ka mundësi se po e kuptoj që nuk dëshiron me marë kosto politike, edhe si që është mendësia për një grusht vota në kurriz të fëmijëve të veprojmë edhe cilëm e publikisht. Thash, deklarot pak të në publikisht që nuk është e mirë, por vetëm se i takon komunës edhe s'kam qka bëj. Edhe këtë, ajo nuk ishte e gatshme me bo një gjatë tilë, bëri një komision ku prapë ndërhyrin kompetenca tona, po gjitha të tjerat nuk janë ashtë të rëndësishme sa që në fund ajo nxjerrë një vendim ku ndërhyri edhe në kompetencat tona. Po prapë se prapë të vendimi ishte më e kujdesshme edhe u mundu të shkaktoj vetëm hamendje ku tha që po nxjerrë vendim që të bëhet mësimi plotësues edhe komuna të caktoj objektet shkollore më të afërta dhe gjithashtu të organizojmë mësimdhënësit. Ne thamë që po pajtohemi, po përderisa ministria nxjerr një vendim për komunën që ka kosto politike, atëherë duhet ministria me mbështetje financiarisht, sepse nuk është e drejtë edhe për qytetarë të tjerë që me ju mohu investime, shërbime dhe gjitha tjerat në raport me këtë kosto.
Edhe ajo me njëherë doli e reagoj publikisht që ndërhyri në kompetenca tona edhe qëllimin e pat që të këthejhem fëmijet, ashtu. Qka e onë këmë vrejnë... Zoti Kastrati, që ta sharojmë, si përfundim, si mbeti që mësimi plëcuës të organizohet nga komuna apo nga ministria, ku është ta shuaj kushtimisht përplasja ose mos pajtimi juaj me zonën Nagavci? Po, zonja Nagovce dhe Ministria ka të drejtë ta bëj planin e mësimit plëtsuës, por është kompetence komunës që ta bëj organizimin. Tu pas parasysh që objektet shkollore edhe mësim dhënësit janë në kuadrë të komunës, edhe gjithashtu Ministria nuk mundet me ditë cili objekt shkollore i plëtson kushtet. Ne edhe me shkollat aktuale kemi problem me ujin e pijes e lërëm me ato objekte që nuk i plëtson kushtet elementare. Edhe ministria me vendim ka qenë më e kujdesshme, por në ato që po e thot publikisht, po mundohet me kriju hamendje, edhe qëllimi është, domethënë, vetëm me nxitë rezistencën të qytetarëve, se sipas meje kjo të shkojë deri në zgjedhje, ky konflikt i hapur. Unë i kam thënë edhe atëherë, po i them edhe tash. Po e lus ministren që ta mbështes këtë reformë, sepse ne po i themi reformë, e ajo që ka po flasim ma shumë është riorganizimi rjetit shkolla, po me këtë reformë ne kemi angazhu psikolog, kemi angazhu pedagog, kemi angazhu logoped, edhe gjitha shërbime tjera, si pasoj e kësaj, dhe më thonë edhe ajo që u bo publike para pak ditësh, si shkak i këti sisteme dhe kësaj reforme që e kemi bo, jënë denoncu disa raste që ka ndodhë abuzimi seksualit, sesurimi seksualit ndaj të miturve, gjithashtu janë mbi 60 fëmi që kanë pasë problemet të foljur edhe që janë identifiku prej logopedve që është duke undimu e paramendu, po ta kalonin këta këtë komës të kishën mundësit financiare, dhe të kishën problem gjatë gjithjetës. Ndërko, edhe njëherë, unë po e përsëris, precedenti që do të krijohet me Kamenicën, kishte me kriju një problem ku në gjithë Kosovën nuk do t'ja me synte askush kësaj pune edhe për 10 vitet e arshme. Edhe kjo na shtyen neve që të jemi këmbgulët. Ne jemi të gatshëm me bomësimin plotësues, por aty ku e parashek komuna. Nuk i takon ministrës as me i caktu objektet, as me urdhëru mësimdhënësit, sepse kjo në fund fundit është kundër rendit kushtetues edhe parimit ndarjes së pushteteve. Kastrati, faleminderit shumë për këtë shpjegim që dhatë dhe do të shohim se si do të shkojë procesi deri në fund. Faleminderit shumë. Faleminderit.